Udhimi vijon mes për mes Kosovës. Interesi për të parë këtë vend është i madh. Vëllezërit e dy vendeve tashmë i kanë shpeshtuar vizita tek njëri tjetri dhe gjithnjë dhe më pak janë ata që nuk e kanë vizituar ende Kosovën. Pas rreth një orë udhimi nga dogana, ne mbërrim në qytetin e Pejës. Peja është qytet në pjesën perëndimore të Kosovës, po ashtu është qendër e komunës dhe rajonit me të njëjtin emër. Peja njihet si qyteti lashtë nga koha ilire dhe ishte qyteti më i rëndësishëm i Dardanisë antike. Të gjithë presin me padurim vëritjen në zip line pikërisht në hyrje të rrugovës. Do të rrëshqasim përmes një litari të hekurt në një pjerësi relativisht të madhe, e kështu do të provohet një adrenalin nga më të veçantat. Është një eksperiencë për herë të parë me javë vizitorëve që kanë ardhur nga shkolla, ata kanë ardhur të provojnë adrenalinën dhe një aventurë të këndshme këtu. Ne do të zhvillojmë me ta disa intervista para se të nisen, por edhe pas, nëse do t'ju pëlqejë kjo aventurë dhe nëse ja vlen që t'ua sugjerojmë edhe të tjerëve që s'kan qenë asnjëherë në Rugov. Kam marrë, domethënë prej shkollës drejt apo sa fat me njët më provu, kështu që vetëm emocion jo frik. Si raport, faktikisht, po më duket divertent. E bëja gjithë babice, me që i pa me dy vetë të urshit, le ta provojmë, emocione janë ta. A ke dhe kalo? Janë të pashmangshme foto të pamjeve të rjedhe së këti lumi, apo dhe të mosecë shtigjeve turistike të ndërtuara enkas për qytetarë, për që juar ajrin e pastë të vjeshve të numuna. Por para se të ndalemi këtu, fillimisht të zgjedhim të vizitojmë shpellën e Radacit. Shpella është gjatë 2.1 km, mirë po vizitorët mund të vizitojnë korridorin rreth 300 metra gjatësi. Shpella në brendësi ka 3 galeri, galerinë kryesore, qendrore dhe e vaskave. Ajo është dekoruar me stalagmite dhe stalaktike, me përbërje mermeri dhe gur gëlqere, dhe në brendi të saj ka dhe liqeret vogla. Aja grunja ujit, ishte fantastike. Ata galerinat e bukra, shpjegimi asoj vojzës shumë i bukur. Ishte kajt interesant, me përqku marë. Historia shpallë shumë i bukur. Dhe ti shumë i bukur. Alon shumë i bukur, faleminderit. Ujvara Drinjë të Bardhë është një ujvar në pjesën perëndimore të Kosovës. Është vendosur në malin Zhlep, në bjeshkët e Namuna, në fshatin Radacë. 11 km larg nga qyteti Pejës. Ujvara gjendet në burimin e lumit Drinjë i Bardhë dhe është 25 metra e lartë. Pejzazhet malore që rrethojnë ujvarën dhe e bëjnë atë pikë më tërheqëse turistike në tërë Kosovën. Ujvara të tjera më të vogla janë afërsi të zonës.